Heike und die Herz des Funkes. Ok, Mirnova a Creiva, a que começou 2014-2016, está filando Kështuta da Shërmiq! I kom 4, jo, po 8 mësafin. Êshtë edicion special. Grupi A është përbëti 4 vetëve dhe grupi B përbëti 4 vetëve simpatik, serios. I ndjekim ku shënë ata. Në nënën time të majt, në anën time të majt, po e filloj me Leonurën, Leonurën, Mirnova Liceu. Qështë e mirë? Mirë shumë. Qështë ka ljove për vitri? Shumë mirë. Ka ke? Ka shpia. Shpia. Shpia mirë? Ja, shpia mirë. Mirë, krejt mirë. Ti që shpia e mirë. Mirë, rahat, shpia, gruja, krejt, rahat, që shpia e mirë. Për minimu Leonurës grupi da, është për abit, për asë asiri, Mirnova Liceu. Qështë e shpo kalën? Mirë, mirë. Ti, ka ke për vitri? Me punë. Qa ka të re? Kurse. Qa ka me paskurë, me mu, si e, jo, me mu i e sonë të korab. Shpesej që këna me kalu mirë, për minimu korabit edhe Leos, është Adelina, Adelina Mirnova që janë. Qishë po kalëna e mirë? Mirë shanë. Kena shumë këntuar Adelina, cila jeti? Ismaili, Emini, Tahiri, jo, Bugullina, në këtë Adelina. Okej, për minimu trios, e kemi njeri unë që me gisht apër magji, e kjo është Muhammed, Mirnova Muhammed. A kje për vitrina i ga, bone farmazije me gjithë? Se zakonesht në punë. Ndokë t'ju kur shenë i hondër, a kejt njerëzve, ju li vritin sy, ju li vritin gjithë. Në ekipin B, kunder ekipit A, është ekipit B, që i kam 4 mësafer shumë special. Albatret, Mirnova Liceu janë gamë. Gjithë si për mërinë. O, në kështë zhejë. A lisim edhe njerë, gjithë. Gjithë, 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 atër shkoj me ekipin B, kundër ekipit B, e kam 4 njerës, 3 shumë special. I pare për ty më është Albatriti, Albatriti Mirnova Liceu. Mirnova Liceu. A pet njejt, po dhuj Mirnova, hajtë njerë. Ky është ekipi A, kurse kundër ekipit A e kemi ekipin B. Albatriti Mirnova Liceu. Mirnova Liceu. Qajo, një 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 qështje! Atër, përminimu Albatriti që mërë 3 njerës tjerë. Mirë po, i pare është Julka, Julka Mirnova Liceu. Mirnova. Shumë të ndryshu. A po? Po. Edhe? Për të mirë. Falem ndërit. Ndërshu, se këtë ulajt dhe sa thash për të mirë, nuk e dyrështu që po thëmë. Për të mirë të ndryshu. Falem ndërit, falem ndërit. Ti nuk më nëshme thëmë falem ndërit se na. Pa e shtu njërë falem ndërit. Falem ndërit edhe falem ndërit. Bravo, po dika! Bravo, po dika! Atër, bashkë me Albatritën edhe Julkën është Albani, që po ashtu është nga Darabuka, nga Gjalosha që bëjnë magji me gjishta. Ka kje për vitritin? Me punë, me mbrëmje. Me punë? Shumë bukur, që shkallove? Mbrëmje për di, se ditën nuk ka kur gjatë. Po më dhejnë mbrëmje me punë. Aha, mbrëmje me punë. Paramënatë që bënë mësës. Në ratë dhe kështë kryjë. Në shta bëna mësës, nuk dhejnë. I teti i vërteti. Ha? Qa përja mërvenja kështë është i teti? I teti është Labi. Labi Mirnova Liceu janë gjamë. Labi më kanë thonë me të përshëndetë qështu. Tu në gjatë jetë a jemë shqiptarë e burë. Shumë e vendë. Edhe më kanë thonë që jetë e burë një kongë për kejtë luftarë, për kejtë... Po. Unë e kam bëha dhe klipin edhe kongën edhe sigurisht që do transmitohet. Pa tjetër se duhet me bëha kamë për luftetarën, pamvarsisht së ndryshojnë politika, ekonomia, gjëra tjera në një shtetë, duhet mos me arru asë njerë ata që kanë sakrifiku për jetën tonë që ne egzojmë sëdë. Edhe kështu që e kemi me bërgjë, t'i kushtojmë rëndësia t'i në më shumë. Ashtë e vërtet, unë e taksavonës një pikatë. Ta janë mësafiret e mi, ecim me marketingun. Marketingu e cëvet, bene e cëvet, marketingu e cëvet. Pas marketingut, fejhemi me një të show. Ashtë rundi par, që quët qka pason? Ekipi A, a pedeni, elshojmë një video, e nalim gjyst, edhe dhe tyra juvë është me gjithë
alternativën e saktë nga 4 alternativat ekzistuese. 2014-ën e nisa shumë si këta shqipnisë të fojë. A shkoj me video e regjia se e harrova gegën. Ну, на Алтае как он показал, нормально это. Осаживай, давай! Pra kjo video gjatë demitalirizimit të qështë thuhet të qëkës, të jam hëni tenku qëkës, mirë, po që ka ndodhë aty? Këputët sajla dhe bje tanku, është alternativa A. Alternativa B, thot shpërthejen gomat e eskavatorit, apo në C, ja merë anën tanku dhe rëzojnë të dy makinat, apo në D, shiju vështërson punën më shumë. Unë mendoj që është në C, ja merë anën tanku. Po më ndonë, për e paske pa, për më duke. Ja. Jo, a? Po më ndoj, për më mërë mejtë. Atëherë për më ndonë mirë, për më pëlqenë që për më ndonë, kërra. Falem dirë. Me ndirë të shash. E, ku që rezija, shohim. Një, prikëllën e procese vëtë të gjithë. Në skokë vesi, të gërëk, ja se vëtë dëbivajës. Të në bërshë 10. Вовремя я снял. Pra rezultati është qëlluar dhe shkojnë 2 poena për ekipin A. Bravo ekipi A. Shkoni video për ekipin B. Labe dhe të tjerët, koncentrohoni. Unë gjithë në skenë me marë një shmim, do pleqë, njështë të më shumë. Që ka ndodhë aty? Janë 4 alternativa. Albatret, i bje të fikët duke unë gjithë të shkallëve. Ylka, i bje të shmimin nga dora dhe thehet. Alban, fillojnë të grushtohen ty pleqë me zveti. Apo Labi, e shtyën moderatorin dhe e rëzën nga skena pjapër. Në mëne që është dhe. A bënë në me ta eliminu dhenë, krejtë. Po ta eliminoj dhenë. Se përmezon një vend, ose me marë qmim, do të me shtyë tjetërin. Po, këtu ndodhë, halem diska me tragjike se veç më shtyë. E, mirë. Zine që janë shqiptarë, nuk e përfundoj me të shtyë. E, okri, krejtë. Për posë të rejë me zhokë shkërë. Jo. A, janë si shqiptarë, për të duha. Po, si shqiptarë. A, te këta rejënë, pa tjetër. Si dojnë të kryshtohen të plesh në zvete, ja? Ceja. Okej, e shrojmë. Kanë që shumë gjakë shqiptarë në Amerikë. I shkon mirë edhe kur ti esh i ri me mojt krullin nga dvetit. Po, se dvyn, dvyn. Amo ej, para vëra i tipi ka prit të njetë me mojnë një qmim, jo si fan me nda me atë dostin e vend. Qmim të fëqeshu. Para me no. I keme dhe ka një qka pason me që jemi ka 4 garus në një ekip. Qka pasoni 3 vjen përsëri për ekipin A. A shikojme edhe njëherë videon. Embarrassing revelation today. People who had watched that ceremony on the television yesterday around. Atëherë, kjo gazetare, që aty është esenca, që aty është tripe dhe përgjithësi muzika. Kjo gazetare raporton rrëth gjendjes në Siri, zdrsh. Raporton rrëth një sulmi të mund shumë terrorist, zdrsh, zdrsh. Raporton për përkthyesën e rajshëm me gjeste, apo raporton rrëth mardhënjeve Evropë-SBA?
Ja, vom stehen zu lassen. Njona është e vërtet. Çka po shone, nuk e kam përgjigjen e saktë të videos numër 4. Jo, Lavi. O, për nuk jeni jo. Se ta u ronë. Qa po vendosni? Për minimu. A, po, okej. Mendojnë që është Deja. E, po, nëse jo po mendojnë që është Deja, unë e kësha thonë me ndëgju Lavin. Se Lavi këta këmënën që është Deja, po unë po ju thonë me të ndëgju ty. Shumë shkurt, ja, me të ndëgju ty. Shumë shkurt, ja, me të ndëgju ty. Shumë shkurt, po, pra. Të ceja. Lavi unë alë të ceja. E dhonë një kësha thonë me ngu Lavi. Zipse. Po ju vendosni, apo thuni bëja, apo ceja? Nuk kisha thonë me këti Lavin. Okej, po e ndëgjojmë të. Okej, po e ndëgjojmë Lavin duke kënduar jo për mendimin e ti. People are actually in the stadium will have seen on the stage a man who appeared to be doing a sign language. Now today it has emerged, certainly the Deaf Federation of South Africa has said that that man was a fake. Si shoft ajo, kolega i mirë gjindët në ditë të vështirë. E? Falim deret, Labe, vesh për abit, tha. Shola në këtëm, ja. Ta këtëpshë me të mirë. Shola në këtëm. Labe, mu pëm pëlqenë. Pidin, leq pidin pytjet e tua, po pidin edhe pytjet e kundërshtarit. Hajde të shohëm që ta pidin, edhe pse për ju kalzoj drejt. Jo, mos po foli. Okej, e shohëm. Se më një prea shtu për grupit, kolegë. Ale sa t'li Albanin, në kësha thonë Albanin me lojnë sa. Mirë. Alban, shikoj e video me vëmendje, se ki jamrin e lapidarve. Ale, më uqyt më shumë. Shumë shkurt ke a. Kjo ke video? Vazisë DJ Flow. Hajde dhe liherë, Malen. Bëllat të DJ Blonë të pak më kërë. Ale, më uqyt më shumë. I pam dy vekyll. Që shpithojnë vekyll qip? Kere, i pam të kere. Po. Po, tashti, ato veky keret, ndeshen veturat me tramvajin, nën A, nën B, ndeshet autobusi me tramvajin, nën C, ndeshet autobusi me veturën, apo nën D, një vetur tjetër aksidentohet me tramvajin. Po, thuaj se të gjitha janë si të njëta. Pas kohë në Kosovë që e gjerim, kësha ka dhumë në në. Këtu s'ka tramvaj. Jo, s'ka këtu tramvaj. Kështu që ka diçka me tramvaj, Lab. Kem tramvaj, kem. Se të nam Prishtin kamera që tashti shi non stop, se shpendi ka premtu 24 orë ujë. Aba. Këra me njime një stoa, për stop shi. Shva në dhe mirë me përsërita, po. Po, bre, së përsërita, po dhe njerë me valjën të klutëm. Pa, po, orë. Ska dole. Qa që është video? Ma, dhe, në uqëtë më shumë. Ndeshja me autobusin, tramvaj me autobusin. Një vetur tjetër asidentohet në tramvaj? Bravo! Dë! Kushta! Kushta qështu? Une! Luka, bravo! 5 pojena për Ylke! E shojnë video alë! Ой, блядь! Ой, блядь! Ёбаный в рот! Вадик, всё, мне страшно! Se ju ka vjen për Gjakovës, në Gjakovë 1800 në ka pas tramvaj, për tani ma vonë e hekën u këthim kere. Po, u këthim në autobusa. Ej, njerëz, u kryjë rundi parë që ka pasën. Dipi. Rezultati është i barabartë, 4-4. Stoj kështë për qëndroni. Mirë për në rundin e dy që quët karaoke. A, i preshën ftyrat. Me që në ndreqa. Ecim! Albatret. Hajde për haj. Edhe unë e për mbaj mirë mikrofonu, për ti këngtare dhe kiva shumë. Sa fshonë e këto supe s'po dimi qusi ju. Oh, ma kem, oj, hajde. Veç vetlat pas kem supe. Apo jo vetlat po, jo vetlat ka dal ka dal. Albatret, dilem atje. Në meso. A që atë jo, a? Ku dush? Te veni. Hajde. Okej. Dile atje, veç këto kështut. Albatret, kjutem. Qashtu të shtu me i qik ma atej. Po, se dush me këtu në ekranat për mas. Apshe? Qartët. Të pare. Po. A jemi?
Dhe s'ta mbej. Edhe shtyj edhe pak po më thotë Rexhi Alba tre tutë me 3 çika. Lirë është thotë do çika, he, çes do çika. He, çes. Edhe i çik. Edhe mira, hajde. Seriune, hecë dhe qika ka da të dalë. A dalë vele para këti se fa në kohët. A je gati? Albatrit? Redi. Ty ku me talëshu kongën? Koko, Elita 7. Elita 7 e urej shion. Qit! Ej, qatë. Qtar dalin, tekte. Po, prit. Kur vjen të e kalë, të ta janit. Si një letër e vdegur pa këtu pa adres kam betu e urej si një kur bie se një herë më kiku një gjak dashurie e urej Këtë e mi, se dhe zau me shio Sa ka po shio? Se me zau me shio Bravo! Panjero! Ajo mikrofonin, Ullum Bravo, Albatriti, sa po ja dha një po en? Vetës Ekipit të ti? Vetës Ekipit të ti? Do me dhore zhja, nuk kem nevoj me këshyra, është e sakt se e sakt ke Okej A vazhdojmë me letarin nga ekipi A? Leo. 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 Leo, një si jamur, no? Falimderit. Kujdes. Se dhe pak, no? Mira. Konga e dytë për ty është? Fisneket. Shio. Bje shi, kërse një po bje shi. Kërse një po bje shi. Nuk pret se bërti Se e ashtu e ka des Kësaj si toj dashuri Qa do dhe përpër për ti Do të kresha, do të mësosh Do të shkëf si bërshi Ullë të kam shumë Apo në nësti ndihosh Përse një po bërshi Sama të mbjeshi Unë me ndoj vetëm për ty Dër sama të mbjeshi Në ti E diti Leonora Po qua Se kom diti Po e dite Paljana e dite Po po, po po më thot Po qua Një poen për Leon Ylk Tashuna? Që dojnë pak ma vonë, për që tashtë të kirani Okej Urdhënë zemër Përmënderit Të mëshme majtë me në kukjallë batriti, ose që atë të e bëjë Kukjallë Leonora, që është dush? Hajtë se grupin tamë Uvë, bravo grupin tamë Ata së një më ndihmojnë Atër kanga jote është Gajdezio Kosova Vjeri, kajdës, kajdës, kajdës
Faleminderit ju ka një poem tjetër i sakt për ekipin Bëç, po m'pëlqejnë. Ne u këtë dhine s'po m'pëlqejnë shumë ekipin për. Ekipin A. Karab, o sërani jo zamër. Yes, me gjithë spresë fatë me ardhën. E kam dhe kong nice për ti. Hajde. Hajde shkojmë. Kuku. Çakma, Gjavadani, çakma, çakma. Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde, hajde. Se nërë qëtu jam qiptar, e kur malet mi mloj bora, bërat dhe ka, jes jam ora. E kur malet mi mloj bora, o përra dhleka, nga s'ja mora. Gjama dani via via, o është Kosova, o është Shqipnia. Resi zemër që të lija, o sa e mave, o është Shqipnia. Gjama dani via via. Hej, edhe një poem për ekipin A. Krejt për di numere. Krejt. E që të ashtë këtë arabukistë e këtë në kokën këtarë. Kë kam unë... Alban, që? Këtë du me rritëm dy shumë. Ja, me kënu, që Alban? Hadë Alban. Êshtë moment të jëtë! Êshtë moment të jëtë! Këtë me këtë gjatë një tekstën. Problemë në që s'di tekstën, më robur, nëse unë e për me këtë. Po që aty është esenca, me di tekstën. A me di tekstën është esenca. Okej, atëherë. Ato si davara. E jene sigur që përdoni me bo me darabuk? Në është ta i shkonë ma mirë, për shkak se na... A na mikrofonin. Ullu, mere darabukën edhe ku e kima gjinë në përgjishta. E, veç këta ape, kalun me tek, se do është këgja shumë, për me kalun me mani për. Shkoli dhe. Hajde. Po bën, hajde na i kongë që e tim na të knojmë. Hajde. Kështë kej kongë është nare, nare, oj nare, nare. Jela nare, oj nare, nare. O ti nare, mëj nare. Nare kryët kongë. E sështë, nuk është jarë na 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 ne. është jarë na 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 ne. A jarë na na na, okej. Një poen, një poen, duar trokitje për Albanin. I want you in my army. Jo po, I want you with your darabuka in your hand. A dini mërë jo anglisht? Të dua me darabukën tënde në duar. Oke, hajde. Hajde, kjo e mu një pëhen. Labi, i një mëja fimve, një mëni edhe ju për. I një mëva dhona. Hajde. Jo, ti vishë këti do të minimë. Hajde. Hajde, fillaj! Moni mi ostav,
Edhe një poem për Leonorën, a e petë që shka ndryshu tekstet e kongve, për para, lule parë, o për djem beqat, asho lule lule pëse mangule. I ka hupe dhe lulës. 1, 2, 3, 5, 7 poena për ekipin B. A shi shkon mirë me knuvish për pisha, vla. Bravo, mësh për pisha. Se për mësh me brish identitetin vish malë re dhe mësh mirë në ishtë. Për më pëlqen lam, shumë i të më pëlqy. 1, 2, 3, 5, 7, shme 7. Mullu me dhe për asfalt me knuvish. Po. Po. Rezultatet momentale janë 7-7. Njerëz, labja është kuha jote, e kojemi një kongë shumë të lezeqme për ty, shpesoj që je din. Nëse je i gatë shumë. Pa tjetër. A të kesh po vjenë, të të ka. DJ për këtë. Një ke flokë të si, ajde fije fije. Hajde fije, fije, sa të paska në hije. E mi ke flokë, aman fije, fije, aman fije, fije, sa të paska në hije. Po me kush shoqnia, qka po ndonë me muë, qysh po më zera kia, ispa e kërkuë. Nuk e di që që njëja, shërit më i qike, mu pëm zera kia, pa e ti asë një pike. Bravo, Ljavi! Bravo! Ljavi, bën 8 poena për ekipin e ti, të shojmë Adelina. Apo shkojmë rundën e tretë, me një poem për para ekipi për apo për parazohemi. Êshtë moment ytë, është moment ytë. Goce! Hajde, goce! Koko, koko! Rau! Koko! Zotria juaj, vajzën tuaj e dua, dhe për të vuaj, se pona lejoni, zotri në luaj, ajo më dojnë, zotria juaj. Në tuan huligan, e shkatrat, e shkatrat. Në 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 Ullë Adelina, Valion, Adelina, Kongën matë kesja. E humbet Adelina mundësin për të quar ekipin e saj në rezultate parabartë në rundin e tre. 7, Leonor, 8, Labo, rundi i 2 e 4. Filloj me rundin e 3, i cilë quat as po, as jo. Êshtë rëndi 3, 8 pëjena për ekipin B, Ylka, Albatriti, Albani, Labi, Kundrejt, 7 pëjena për ekipin A, Leo, Nora, Korabi, Adelina, Muhammed. Leonora, po e filloj me ty rundin e 3, përveç fjallës as po as jo, ta ku ndalu edhe, fjallën nuk është, po emrin leze. Leze. Leze, lezen, lezes. Edhe pedin të po joja, me qëllim së të ndaljova princin. Okej, po, se kësha vërmen kur. A po, a, okej. Lezet më nëshme thonë, po leze jo. Okej. Lezet më, ja? Se ku me të vejtë në shkarë është lezet, e kështë që lirë është më nëshme thonë lezet. A shkojmë? Shkojmë. Koha le të filloj të një, filloj. 90 sekonda për neve janë Leonora. As po, as jo, as leze, më së ngut. Sa sekonda? 90 sekonda. Më së ngut, se ki me fitu edhe unë për ti me fitu. E qështë ka qenë 2013, ka qenë vitimin, më së tuj po? Shumë i mirë. Shumë i mirë. Shumë i mirë. A ke pasën shumë angazhime përveç reklamat, princët dhe koncerteve, na e angazhim tjetër, a ki? Shumë angazhime. Po, a? A je familjare, mami? Po, shumë familjare. Masi e gash, po, tani më ndihë, pa shumë, pa shumë. Edita!
Me qëllimja për me anë mamin se di që Leonora mami familja po dhe. Presje të dobile, ma spik jo, presja, se Lena spik më bo, presje, më e thaja. Shkoj me momenti kër ma Leonora... Ma e kje që ashtë që smujta me të lunë me mërite qaj lëzete. Po bre! Shkoj me momentin. Ki me fitu e dhëmë, po ti me fitu. E qësh ka qenë 2013, ka qenë vitimin, më stuj po? Shumë i mirë. Shumë i mirë. Shumë i mirë. A ke pasën shumë angazhime përveç reklamat, princët dhe koncerteve, na e angazhim tjetër, a ki? Shumë angazhime. Po, a? A je familjare, mami? Po, shumë familjare. Masi e zash, po, tani më ndje, bashkë. Kita përgara, mami, e dita. Këthejemi... Këthejemi me... Albatret. Se mëre vla, me ty po du me njësën. Dhe rezija, po me njësën e Albatritin? Po, bon, Albatret. Hajde, bra. Ty, as po, as jo, as babi. Bobi, a më me thonë Bobi. Jo, se nëse bën me thonë Bobi, tani bën me thonë edhe për, në vend posë. Që? Po jo, në bën me thonë as për. Hesh, a shkojmë? As për, as jo, as Bobi, as Bobi, as hesh. As njëra. Qartët, a shkojmë Albatret? Shkojmë. Në sreti, po bë nëmë, po, nëmë, po. Falënderës, Ilë. Falënderës. Koha, le të filloj tani. Nesër në koha ditore. Jo, po koha filloj. 1:30. Albatret, as po, as jo, as babi. Ti, dy prind t'i ki muzikant. Përveç babit edhe mami. Dush me folën këtë rëndë, nuk përveç kështu me. Prej fillimit e ka. Okej, atër. A, boni, mhm, a, po edhe, mhm, gjithë, po, po, leja, a në janale kohën, hajt, ta nale se, mhm, a thash dhe, mhm, edhe ato në gjithë. Heq, okej. Heq, po jo e kryjt, e s'ka ma. E shohë në momentë të në kërë Albatriti, boni, mhm. As po, as jo, as babi, te, dy prind t'i ki muzikantë, përveç babit edhe mamin. Dush me folën këtë rëndë, nuk përshë kështu me. Prej fillimit e ka. Okej, atër. A, boni, mhm, a, po edhe, mhm, gjithë, po, po. Leja, a në janale kohën. Hajt, ta nale se, mhm, a thash dhe, mhm, edhe ato në gjithë. Heq, okej. Heq, po jo e kryjt, e s'ka ma. Po që s'ka zesh në fillim, po, jo. Si me t'kazova, a. A, është mhm, vështë të poja. Ne, sa e që një pikë për o falën, bro. Jo, jo, nuk e falën për e hupe. Korab, ty nuk të këmë dalju babi, për të këmë dalju studia. Korab, as po, as jo, as studia nuk gëzën me thonë. Nëse ti je i gatshëm, unë jam i gatshëm për 99-tës, ka fundi. I gatshëm. Hajde, kuale të filloj tani, filloj. 1:30, korab, jam për mua dhe për ty, as po, as jo, as studia. A ke i fështirë 2013-ta? Nuk ka qenë i fështirë. Jo. Ka pas angazhime. Po jo në angazhime kështu që të lodhë shumë. Punë ka pas. Punë përgjithshme? Punë rrëth muzikës përgjithsi. Sa ku ka lënë studio? Shumë ku. Shumë ku. A për muzikë vështë për vetë edhe për këngëtarë tjerë? Edhe për tjertë. Edhe për tjertë? Po. Po the? A the? Po the? Jo, jo. Nuk ka thonë. Ha? Po, po, që ju edhe rizjem... A thash. Po e tha. A thash, a thash, a se pas ta një e zërë. Një veqë u këmëtore një studio e krek. Êshtë ta përmena studio? Okej. Po, tha, e shoj momentin? Shumë ko. A për muzikë vështë për vetë edhe për këmëtore tjerë? Edhe për tjertë. Edhe për tjerë? Po. Edhe për tjerë? Po. Po, the. A the? Po, tha. Jo, jo. Nuk ka thonë, ha? Po, po, që ju edhe rizjem... A thash. Po e tha. A thash, a thash, a thash, a se pas ta një e zërë. Një veqë u këmëtore një studio e krek. Êshtë ta përmena studio? Okej. Po, tha. Studio, po, po, po. Po, po. Ylka! Êshtë moment të jetë. Ti jetë Gjakovës. Spo të vesë për kënë ke votu, po ta ku ndalu Gjakovën. Gjakovë nuk u të zënë me thonë. Palë mimozë, gudzën me thonë, për Gjakov jo. A shkojmë? Nëse ti e gati as po as jo, as Gjakov. Gjakova, pëdin. As të zguzën. As po as jo, as Gjakova. Koha, le të filloj tani, filloj.
Ylka, heke marrë për Gjakovës Prishtinë sot? Heq. Heq. Qësh ke rruga? Shumë mirë. Mirë. Qësh kalove këtu kërë edhe me një hetë shtinën në emision, asë nuk jam me pushu, asë kërë gjas. Ska problem, u knaqa. U shumë rrugë me ti, u knaqa? U knaqa, e vërtet. Po si do mos me, apo të përqenjë kolekta, të këmë zhjedhë mirë që Albatriti, Albatriti në kam pejtrive, fejvër. Ma mirë s'kë shë mujtë. Po, më labin e kam më linë, më labin o linë hi. Labi Kingi me ushtrinë e ti. Labi Kingi me ushtrinë e ti, po më përqenjë. Atër, që shirat e muzikat e kantë, 2013, qka ke për neve 2013? 2013 ishte me shumë ndryshime. Me shumë ndryshime? Duke i përfshirë dhe lukën tim. Kushtë për kërkujtesit për lukin tonë? Kaci, Selma, Albi, Maci, Kaci, Daci, Raci? Për lukin tim është për kujdesur Lirika. A Lirika? Lirika më në fund, një kujdesje me emër të mirë, një biga për Lirikën! Ylka, zdi pëse për konë qef, ti me thonë po ose jo ose Gjakova. Në zgjedhje a ke, a more 5 zgjedhje? Si qytetarës, po të vesë për kam ke vëtë. Ka marrur pjesë i gjithë të tjeret. A ke marrë pjesë edhe në raundin e dytë? Nuk ka marrë pjesë në raundin e parë. Ka marrë pjesë në raundin e dytë. E pse jo në parin? Nuk isha në Kosovë. Ok, kur u ktheve, erdhe në dytën, a? Erdha në të dytën, fat mjesë. Bravo, Ylka! Bravo, Ylka! 5 për e nga shkojmë për ekipin B. Që një kësisht është pëjena të parë në këtë raundë. Shkoj me ekipin A, edhe koha është e Adelines. Adelina, ty përveç as po as jo ta kemi ndalu klip. Klipi, spot më nëshme kohë. Okej? Nëse ti e gati as po as jo as klip, kohale të filloj tani. Adelina, filloj koha. Sa ka qene fështirë me pasam në Adeline dhe më bo këngëtare? As pak e fështirë. Jo të se... Atë pështjelën njerëzit me Adelina tjera? Nuk më pështjelën. Mu më pështjelën, me kejta me Alban Dudushi më pështjelën. Menojnë që u hejtë që atë të pëshonë, në Shqipni. Se amë në Alban, ma bojnë o Alban Dudushi. Se cila Adelina ka ambijandrën edhe nuk pështjelën. Po, ve që unë jëmë të nguzë me qëllim për me të bo nërvëz tim me të shti me thonë po ose jo, apë edhe? E di. Adelina, si quhet ka nga jote fundit? Ai moment. Ajë moment. Cili moment? Moment i paharuar. A ka shku? Ka shku. A e përkujtojmë zdo ditë me malë? Me shumë malë. A ka fardate historike, kalendarike momenti, ku më ledhim i rrëth qiriut edhe festojmë? Nuk ka moment. Nuk ka? Ishte dikur. Ishte dikur, a? Kush përkujdesit për klipat e tu? Kush i bënë? Është përkujdesur produksioni Pula dhe produksioni Intermedia. Oke, që shke kalutin e dhe klipa? Shumë mirë. A të kam pëlqy klipat e tu? Jashtë zakonisht shumë. Që mu së më pëlqan emisioni jam? Mu më kam pëlqy. Po, a? Shumë. Shumë? Shumë. Oke, Adelina, atë mimonaj kush? Rëvdukjes, gjdukjes, klipev, kong, tekstev, studio, a këtë vetë i bënë? Krejtë është një ekip shumë i madhë së pëdja muj me... Cekë krejta e mratë. Sa, sa, sa? Mërë mësim, apër që e veç me qëtësi. Mërë mësim, veç me qëtësi. Unë me ndoha dhe ashtë, a thash po. 5 për 1 a 3 për ekipin A. Shkojmë. Alban, as po as jo as Darabuk. Në regullë. Nuk e zonë me thonë. Ku është një medalimi mes... Vjelinës dhe Darabukës? Dalini në styrët instrumenteve është sepse njerë instrumente është metela, realisht është instrument harkor, ndërsa instrumenti tjetër është instrument me goditje. Okej, bravo një duat rokitje, rezia ma kohën. As po as jo as Darabuka, Alban, filloj tani. A e donë shumë Darabukën? Normal që e du për vetë faktin se është një instrument për i cilit jetoj. Okej, që sa e eksekutan? Bohen që, mëjë me thonë, 7 vite që jemi të regullë në skenë, kështu që 7 vite performojnë... Ku ekzekutan ma shumë? Me këtë instrument, zakonisht performojnë në përmbramje tonat ndryshme, që janë në Kosovë, Maqedoni, Shqipëria dhe në diaspor. A ka mbramje Maqedonia? Ka mbramje që s'ka. Okej. Edhe ju i ndeshni, edhe në diaspor? Sigurisht që po. A ju ka ndohë me shku në zvite? Oh, shkuj!
Alban, shumë mirë nisa, ama. Mira. E shoj momentin kur Albani tha sigurisht që po. Kam bravo me gjithçka. Okej. Edhe ju ndeshni, u ndjas po? Sigurisht që po. A ju ka ndodhur me shkuën Zvicër? A ke shumë gati? A ke shumë gati? Ta 2 minë. Mohamed! Ty ta ku ndalu as po as jo as gishta. Nuk zëme ton gishti, gishtin. Okej? Okej. A pe djene dhe ato... Po po. Kur gjë? Okej? Koha le të filloj tani? Po, ja nisim. Mohamed, filloj koha. As po as jo as tani. Ato që më shojnë, që ka bre amna, ja. Dekit, i nëzhej një herë ata denë më një. A i nëzhej në ti të arabukën? Jo, s'ka nevoj me nëzhej. E shoj momentin kur ka sinceriteti te për shqiptar, Muhamedi... Ska nevoj. Pa dhe nevoj. Kës ka pas vajzit të i majt me të kishtat. Muhamed, filloj kuha. As po as jo as tani. Ato që i mshojnë... Që ka bre amna, ja. Dekit, i nëzhej një herë ata denë më një. A i nëzhej në ti të arabukën? Jo, s'ka nevoj me nëzhej. Muhamedi e humbet mësin e ti për 5 pik i fundit. Lav, po më pëlqenë sonë të zdi pse shumë më pëlqenë. Lav, shumë jetë më pëlqenë dhe shumë atë letë të akumë lënë. Live, as po as jo as live. Live? Live, muzik live. Nuk ku me dvetë, kur gjo, më fanë. As po as jo as live. A jemi gati, Lav? Kua le të filloj tani? Kua filloj? Pe këti moment i lap as po as jo as live. Unë e di që jo këngëtartë, po du me thonë këngëtartë, jo këngët dashësit, po këngëtartë keni qafë me kënu live. Gjallë, po më nënë. Gjallë, po, bravo, e gjete. Keni qafë me kënu gjallë. Ti edhe një është i këngëtari gjallë, që në përdarës, ma në përsi, ahingë muzikore në Evropë, zakurisht live botë performimi. Kur kona i koncert, kënoj me CD. A ndodhë me kënu me CD, a? Nga njerë, po. Për mundjes... Se qatë shumë... Edo në, a pita! Sa ta këngëdashësit edhe kënoj me CD-ja, për në këmëtarë për në... Në gjë... Se pregallë më që këmëtë me CD-ja. Të mënuë në më mëjë tjetë. Ok, shumë momentin, kur Labi... Gaboj! Ti edhe një është i këngëtari gjallë, që në përdarës, ma në përsi, ahingë muzikore në Evropë, zakurisht live botë performimi. Kur kona i koncert, kënoj me CD. A ndodhë me kënu me CD, a? Nga njerë, po. Për mundjes... Se qatë shumë... Atëher, përfundon edhe rondi i tret, është koha për botën e vogël, Small World! I kemi dy lajme që na vinë nga shtetet të ndryshme dhe që na pajisin me pik të ndryshme. Një lajme që na vinë nga Rusia, na pajis me 6 pik, kurse lajme që na vjen nga Kanadaja, na pajis me 4 pik. Kush ka ma pak pik? 8 edhe 5 bojnë 13, 7 edhe 5 bojnë 12, ekipi A, i keni 12 pik. Leonora, Korab, Adelina, Muhammed, Kanada, Rusia. Nëse nuk e dim, pik shkojnë të ekipi kundërshtarë, automatikisht. Nëse nuk e dim, përgjigjen, pikt, shkojnë të ekipi kundërshtarë automatikisht.
Do të thotë nëse zgjedhin Kanadën. Kanada, Kanada. Ju vin 4 poen. Euros. Okej. Atëherë shkojmë me Kanadën. Vendet nordike njihen për vepra të këtilla, por ka edhe njerëz tjerë në botë që i ushtrojnë praktikat e këtyre vendeve. Njësoj veproi edhe një djalor nga Kanadaja, Leonora Korab. Më tregoni ju lutem, Adelina Muhammed, çka bën ky djalosh për t'ju përngjar vendeve nordike? Është një sport, sport. Është diçka që praktikohet vendet nordike ku ka ku mërdhimje, çka bojnë ata? I bojnë të shpendurin, vetëm. Jo, që na muaj më përgjithshëm. Jo, se pikt automatikisht vinte jo nëse këta se din. Keni ku vetëm ne, çka bojnë? Më mjoni mu. Bojnë diçka me ujë. Akull. Gjallë. Jo. Gjallë në ujë të ftoftë. Bravo! Bravo, Leonora! Ja, shukme. Yo, Vanilla, kick it one time, boy. Yo, VIP. Let's kick it. Collaborate and listen. I sit back with my brand new invention. Something grabs a hold of me tightly. Flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights and I'll glow. To the extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage and wax a chump like a candle. Dance, crush a speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly, when I play a dope melody. Anything less than the best is a felony. Love it or leave it, you better gain weight. You better hit bullseye, the kid don't play. If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my DJ revolves it. Ndërprejtën videon se ishte shumë e gatë, pasi që hapen vrimat, futën dhe notojnë 4 poena për ekipin A, ekipin B. Albatriti deri te Labi, po vjen keq që s'u ka metë mundësi zgjedhjeve, është lajmi që na vjen nga Rusia, të cilin do t'a lexoj tani. Vendi Rus është një ndër vendet që njihet për zbulimet më qesharake, por një herë edhe për zbulimet më serioze, me nam botror. Në lajmin e vim, disa Rus kanë bërë një zbulim shumë të madh rreth një pajisje për veturë. Më tregoni ju lutem se çka është ajo pajisje që ata e kanë zbuluar si zëvendësim. Të kujt? Të kujt? Në rana në kërë, çka bën ju vyn aty me një pajisje e kërët shumë në Rusi? Kamera. Jo, kamera, në kërë. Po, dhe, në kohë në dimrë që? Po, bravo! Kohë në dimrë që? Në vyn një pajisje, çka bjen dimrë në diçka që në vyn? Shi, borë, bjen bravo. Kur bjen borë, çka i vyn kërët? Zemje po, po buni nuk pe. Ato... Qa po të vinë zemje, po nuk eshe gjami. O bre, Gjakov, që ashtu bre, fëll bre, fëll bre, fëll bre. E, koha ka loj, vësht pas, koha ka loj, qëta vësht një përgjizje në vynë. Qa kanë bo ata, qa kanë zavendësu? Qa na vynë, shumë mire njëse me pastrim. Mire njëse. Ja be, ku shkolleje këtu? Këtë e mbejë. Pastrim të gjomave dhe? Fshirëset, bravo, fshirëset! Me thonë drejta nuk më kujtë. Jo, se që që kanë bo me konopi kanë lirë. Proces njëprirëvnë i roboti dvornikëm v ispëlnjeni Евгения Лопанина. Давай, давай, давай. Нихуя не видно! Веревку не порви, ёба. Так, гуляй, если я буду медленно, ты тут точно заблудишься, как слепой котёнок. Ебанулся. Russian Autoprom. Gjatë pojena të sakt, për ekipin B, shkojmë me rundin e 5, që quhet pyetjet surpriz. Është rundi 5, që quhet pyetjet surpriz, të cilën rund po e filloj me ekipin B, Albatrit. Ta mu edhe nga, se ti dosh me di qëta. Se në qatë vetë ke lindë. Kina ka zbarkua në sipërfaqin e hënës një anije që bartë sonë robotike. Pra, 2013
ka qenë vit I sukseseve për kinën, sepse kështu bëhet shteti I tretë që arrin në hën, pas Zhba dhe Bashkimit Sovjetik. Kina në hën, thot një shkencëtar kinez, I cili shton se e tëra bëhet për hulumtime shkencëtore. Kina njihet si shteti më I madh në botë me popullsi dhe në tre shtetet më me ndikim në ekonominë botërore. Atëherë Albatrit I dashur më thuaj, cilin vit shkuam në hën për herë të parë? Mos pa jep vitin tënd të lindjes se ku mbohe gare. Jo, no, të nitën. 65. O, për je dhe 7 sekunda I kiko me në lapi shumë. O, për je lapi. 58, 58. Jo, jo, jo. Sartë të mbunë është një numër. Pylka, Alban, Albatret, Labi, është një numër në vynë. E jo tja e para këtë 65, E dyta ke 58, 58 është zdrsh. 69. 64. Në shuj! Gjakov, qita shuj. Qita shuj, Gjakov. 69, përgjigja sakt, Labi! Leonora, edhe Korab, ju dy duni me di që ta. Po në ina interesu disa shumë, se po kem dëshirë me po flamurin shqiptarë. E, bravo. Në hanë. Na asu kur e qojna më relatë. E di pse, se këtë boda sytë në Kosovën, diçka është e shtrejnë në këtë venin tonë, dhe po bënaj që flamurin kontarë dhëtë me pasë. Ose të shtrejnë truni jonë. Ose Amerika, ose ne dhëtë me që në hanë, ose dhëqysh dhëtë një gjithë zhjithin. Okej, dhe sa të ndosë ma flamurin e shqiknisat Kosovës. Flamurin kontarë shqiptarë. Okej, bravo. Regjisori portugez, Leonora Korab, Manuel de Oliveira, I cili ka mbushur 105 vjetë, është akoma I jetur për punë dhe është duke kërkuar fonde për filmin e ti më të ri që është I metrajit të shkurtër. Manuel mirët me artin e 7 që nga periuda kur filmi ishte pa zë. Filmi I ti I ri pritë të kushtoj 350.000 dolarë, për fondet akoma nuk janë siguruar. Pyetja ime është, wow, si e bën këtë gjekë. Pyetja ime është, si quhet regjisori I filmit të shkurtër shqiptar Kolona. Publiku shuj, ka bo bum, Kolona. Bum, qike, qike, qa, bum. I Kosovës është, I Kosovës. Qumë profesori, qumë profesori. Qumë lajqe? Jo, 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 qumë profesori, I ri është, profesor. Është I ri djali, është sana. Korab, sona, dush me njofë. Jeton I zira? Jo. Okej, e hëmë bëtë mësin. A e dini? Sa... Emri. Është I ri son, nëse unë duke nga I ri, është I ri. Kolici? Jo, aja është I teatrit. I teatrit? Po, jo. Muna në kemi edhe shumë të ndonë. Okej, regjisori I filmit të shkurtër Kolona që ka bërë bum, qike, qike, qak në vitin 2013, quhet Ujkan Hysaj. Donika, ti duhesh me ditë që ta. Kush? Ti duhesh me ditë që ta. Shka jo që? Kalzova. E kalzova emën, e kalzova përgjigje. Pytja ka qenë si quaj grua e Skënderbejot. A e që kisha ti? Jo, kom pytje këtu sot dushe, kom e kom pytje në tjetër për ty. Qëta se bjerë? I konsideruar si personi nëmër 2, më I pushtet shumë në vendin komunist të Koreja e Veriut, është ekzekutuar gjatë ditës së enjte të fundit. Yang Song-thek, burri I hallës e udhëhecit Kim Jong-un, njeriu që shihet si krahu I djathtë në këshilltar kryesor I liderit të Koreas së Veriut, u ekzekutua pasi u shpallë fajtorë. Kim Jong-un akuzohej për korrupsion, imoralitet, alkoolizëm dhe marrje droge. Është raportuar nga agjencitë e lajmeve për njeriu që u cilësua si një tradhtar dhe që sipas tyre kishte qëllim të merrte pushimin e Kim Jong-unit. Çfarë ai është? Cili është kryeqyteti I Koreas së Veriut? Seoul. Jo, I Koreas të Jugut, mirë, ti ku ale, jemi rana posë. Jo, Seoul është I Koreas të Jugut, ajë tjetëri. Shumë mirë e labë, vetë gjithë të pak më naljë. Androjdo shkronja. A
me geografi. Ja, objektiv je shumë ofër, me në dhe pak. Dhe gjë, historinë e këti që është ekzekutu e di, për arsye që në Kinë kanë shku me punu gjëja punëtor të administratës Korejës Verë jutë, dhe këj buri halës tina, ka bashkëpunuën dhe të të me Kinë, për atë arsye ka ekzekutuën. Dhe ka posë qëllim që djali ti të futët në qeverinë e Korejës Verë jutë. Jo, rasishtë të në i thashtë javit, fillim për më përqenë javë. Për përqenë për një rëpikitirë. A në halë i kërë qëtetit për më vila. Penian! Penian! Unë kanë në që se të shka, Penian! Pyetja e arshme dhe e fundit e grupit e roundit pyetje surprizë, shkom për ekipin A. Për supersticiozët, numri 13, konsiderohet ters. Por, kura i bashkohet edhe me një të premte, e cila gjithashtu si pas bestitnive shijet si e tilë, njerëzi që besojnë të këfati dhe gjërat e paracaktuara zakonisht i shtyjnë optime. Nuk uftohet. Atëherë, viti që shkoj, 2013, në dha 2 dit me data 13 të premte, në muajnë 7-or dhe në muajnë 10-or. Pyetja ime është, në cilin vit muaj i shkurt do të ketë përsëri 29 dit. A e din, a? Ok, këzuar. Ashtë do 4 vjetë? Po, është do 4 vjetë, ka qenë... Vitin e kalumë. Jo, herën e fundit ka qenë... Maja! 2016. Bravo! 2016. Bravo, 2016! E, këtu përfundën, rëndi pytje surpriz, është koha për momenti kur dyfishohet rezultate dhe për rëndën e fundit, që quhet zëri misterios. Njëzët e një pojena i ka ekipi A, një duar drokitje për Leonorën, Faratin, Adelinën dhe Muhammedin. Kundrejt, 23 pojena, një duar drokitje për Ylkën, Albatritin, Albanin dhe Ljabin. Albatrit, Leonora, është raundi i fundit. është zëri misterios, dyfishohen pikt. Nëse e dini emni, vistuneni, mësën pëtëni kur gjë ashtë, kjo ashtë ajo. Po nëse nuk e dini, pëtëmni. Shkojmë. Dinamika ju vinte, ju ikte, prisa që dinamika t'ishe nga fillimi i frazës deri në fund. Zakonisht në grup, kur punohet, është të bani fort njëra tjetër, njëra mbaron frazën, sigur... Petëm, mbaron dhe fletë. Kurdo? Lëvzim boshën, së është që nga boshën është punë. Femën? A është femën? Femën, po më pëlqen pytja, Leonore. Soni? Femëna? Kusht ta Soni, bre? Soni? Kusht ta bre Soni? Jo, nuk është. A më shëtë një janë melëshu se po më interesonë tematika. A është politika? A përre më janë melëshu? Politik, lidhe me politika. O, bre, Soni, o, Soni, ka qëllu, ka qëllu. O, ka qëllu, kërë. Dhe të o 23, 23, 24, 26 pojena. Ja, Soni, me zërin e pakoduar. Soni PlayStation 6. Dinamika ju vinte, ju ikte, prisja që dinamika t'ishe nga fillimi i frazës dheri në fund. Zakonisht në grup, kur punohet, është të mbani fort njëra tjetër. Njëra mbaron frazën, sikur mbaron dhe fletë. Leonora! Dinamika ju vinte dhe ju ikte. Dinamika, unës nuk e, po mendoj, realisht njerë ma asocoj që është në diçka në politikë, nuk e ndëgjova sakt se qka tha, për ndryshe nëse kisha ndëgju frazat, atër e kisha dit që ka të bëj diçka me muzike nëse, po nuk e ndëgjova, për shtatë tash lëshoj edhe njerë. Unë e diçka me ndohova. Se nuk e kom po a x faktorin, kështu që kur se kom dit që ka thonë Soni. Që një dy vite që është kriju kjo ushtima në për që ndëgjohet në Prishtinë, tani në fund kanë donë në pomënaj komendën që gjoja pe obiliqe që vjenë në i zoni prej elektronës. Menohet që gjatë... Shaj komendë, jo, kësoni njerës.
Mi kjo pas ka po atë emision. A ke po? E po bravo. Bravo për Albanin. Sto kështu më shpejt. Rezultati i fundit tok. Ekipi A, 21 poena, faleminderit shumë që ishe që gjatë të kohë me qenë. U kënaqëm pak, po nuk mujtëm deri në fund se sfitum. Leonora, Korab, Adelina, Muhammed, faleminderit shumë që ishe. Shpresojna që 2014 të jetë viti sukseseve dhe i dashamirësisë suaj. Shpresojmë që të kemi shëndet. Spari e mandej gjitha tjera të bohen. Bravo, edhe shëndet. Jo vetëm ne, po edhe fitusit natyresht. Okej, bravo. Edhe ekipi B, Urime, faleminderit shumë që ishe. Albatres, Mirta, Alban, Labi. Faleminderit shumë që ishe, ju i një ekipi fitus. Labi, Urime shumë. A kina i porosi për fund, Labi? Porosi ka populli për arsye që shpresoj që në 2014 gjithë shqiptarët, kosovarët që jetojnë në Kosovë, ta kënë drejten për me shku lirë shumë në Evropë, dhe të të liberalizime me realizu, pra është gjithë se jemi për momentet si të burgosën në rajon. Ota ongë shazamën, unë jam njone për qatë me të burgosërve. Bravo, ota ongë shazamën, ishalla fjalla jote në verë zotit. Ishalla, ku me të kamera, regjia, ishalla në 2014. Kerej Kosovarti, madhe i vogël, kanë mundësi me jetë në për Evropë, pa viza. Faleminderit, lap, letë vjetortja! Hajde tortja! Leonorën. Ne gjithë të ranë Leonorën, shë ja. Me zedhi vetë, a bërë mështë planin. Planin të re Leonorën, që të me dojë? Jo, më të pasri. Jo, më të pasri. Jo, më të pasri. Se do të pja partë. Në qështë. Faleminderit.